Pjesë kësa nxarje, përveç drejtuesve të kompanisë rajonale të usjellësit hidroregjioni Jugor, ishin edhe kryetarë dhe zyrtarë të komunave të rajonit të Prizrenit, si dhe përfaqësues të organizatave që mbështesin projektet për sigurimin e ujit të pijes në këtë pjesë të vendit. Kryeshefi ekzekutiv i hidroregjionit Jugor, Besim Baraliu, tha se sot është një mundësi e mirë që të njemi përsa afërmi me rezultatet e fazave të mëhershme dhe për projektin e radhës në kuadër të fazës së 6 përfundimtare, theksoi ai. Të shihet se çka kemi para pa ne si ndërmarrje, do të thonë cilat projekte kemi prioritare dhe eventualisht do të thonë propozimet të juaja janë të mirëpritura. Që në këtë fazë, do të thonë fazën e 6, janë të parapara për hidroregjionin Jugor. Udhëheqësi i ekipit për projektin e furnizimit me ujë për zonat rurale, Alan Brown, tha se faza radhës e cila ka filluar në janar të këtij viti ka dy objektiva. I'd like to say how pleased we are that the cooperation and working together. Ne kemi bashkëpunim të ngushtë me kompaninë e hidroregjionit Jugor dhe kemi vëzhguar nga afër zhvillimet e punimeve në fazën e 5. Faza e 6 ka të bëjë me synimin, fillimin e arritjes së çasjes gjithëpërfshirëse të objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm. Gjithashtu synimet parashohin sigurinë të çasjes për ujë të pijshëm dhe kanalizime për çdo qytetar deri në vitin 2030. Programi mbështetës për usjellës dhe kanalizim në zonat rurale është duke u zbatuar nga organizata Dorsch International Consultants nga Gjermania dhe Community Development Initiatives nga Kosova, ndërsa financimi bën nga qeveria zvicerane dhe ajo e Kosovës.